Hetimet e zhvilluara përgjatë 2 muajve nga prokuroria e Korçës kanë bërë që me vendim gjykate të rikthehen në burg 3 persona, të cilët ishin të pranishëm në momentin e vrasjes së Egli Progës në Pogradec pak kohë më parë. Ata akuzohen se penguan zbardhjen e së vërtetës pasi kanë fshirë pamjet filmike të ngjarjes. Bëhet fjalë për 40-vjeçarin Voltan Shkulaku, 55-vjeçarin Arjan Manellari dhe 47-vjeçarin Leonida Guçe. Ka qenë seksioni për hetimin e krimeve ndaj personit, ai që ka ekzekutuar urdhrin e gjykatës së Korçës për arrestimin e 3 personave të implikuar në vrasjen e Egli Progës. Më parë, prokuroria e Korçës ka bërë ndryshimin e akuzës që policia referoi fillimisht për 3 persona, duke i kërkuar gjykatës së Korçës masën e sigurisë detyrim paraqitje. Ndërkohë që së fundmi, sipas burimeve zyrtare, duket se prokuroria e Korçës ka ndryshuar masën e sigurisë, duke i çuar të 3 pashekurave. Pas reagimit të familjarëve për ndryshimin e akuzës ndaj Denis Meçës, i cili akuzohet për vrasje nga pakujdesia, prokuroria e Korçës ka ndryshuar prokurorin e kësaj çështje, duke e hequr dosjen prokurores Vasjana Apostolit e duke ja kaluar dosjen titullares së prokurorisë së Korçës Dorina Theodori. Fakti që ndryshon masa e sigurisë ndaj 3 personave të përfshirë në këtë ngjarje, nuk përjashtohet mundësia që Denis Meçë të hetohet për vrasje me dashje dhe jo vrasje nga pakujdesia.